Numri femrave që merren me sport dhe me gazetari sportive është rritur. Kjo është një gjë shumë e mirë dhe uroj që dhe unë të kem sensibilizuar në mënyrën time, me punën time, gjatë këtyre viteve në ekran dhe me sportin, të kem sensibilizuar, jam gjithmonë e gatshme për t'i afruar, për t'i mësuar, për t'i ndihmuar, që t'i futen këtë profesioni dhe të jenë pjesë e kësaj pune që nuk besoj unë se ka nevojë që të ketë dallim.